Kombëtarja shqiptare ka nisur grumbullimin në Barcelonë, në prag të dy ndeshjeve të fundit të fazës kualifikuese ndaj Andorrës dhe Anglisë, të vlefshme për Botërorin 2026. Kuqezinjtë janë me moral të lartë pas tri fitoreve radhazi, ndërsa mbrojtësi Mario Mitaj në një prononcim për fshf.org është shprehur optimist për vazhdimësinë e këtij momenti pozitiv, duke theksuar rëndësinë e sfidës së parë me Andorrën. Janë dy ndeshje shumë të rëndësishme, e dimë çfarë presim, i njohim kundërshtarët, sidomos ndeshja e parë ndaj Andorrës, e cila është shumë e rëndësishme, ku duhet të jemi të gjithë shumë të fokusuar, u shpreh Mitaj. Mbrojtësi i kombëtares theksoi se grupi ndodhet në një moment shumë të mirë dhe se objektivi i ekipit është vetëm fitorja. Jemi këtu pas tre ndeshjeve të fituara, jemi në një moment shumë të mirë, besoj se do të vazhdojmë në të njëjtën mënyrë. Është një ndeshje që do ta fitojmë se s'bën, duhet të futemi vetëm për fitore, të gjithë çunat janë në formë, shumë të mirë, jemi të gjithë shumë të karikuar, e dimë rëndësinë e kësaj ndeshje dhe besoj se do të futemi dhe do të japim maksimumin, shtoi ai. Mitaj vlerësoi kundërshtarin e radhës, por u shpreh se beson te përqendrimi dhe loja e skuadrës. I njohim kundërshtarët si Andorra, të cilët mbrojnë shumë dhe rrinë mbrapa, por besoj se mënyra se si do të futemi në lojë, sa të përqendruar do jemi do të bëjë diferencën. Në vijim ai foli edhe për formën e tij në klub dhe ndikimin që kjo ka në paraqitjen me kombëtaren. Gjithmonë, nëse bëj mirë me klubin, kjo ndikon edhe te performancat e mia me kombëtaren. Në përgjithësi jam i lumtur që paraqitem mirë dhe besoj se kjo do të ketë impakt më të mirë në kombëtare. Në fund, mbrojtësi kuqezi e mbylli me objektivin e qartë të grupit për dy ndeshjet e ardhshme. Objektivi është vetëm që të shkojmë në play-off. Jemi shumë afër, na duhen edhe këto dy ndeshje, fillimisht fitorja e parë me Andorrën dhe më pas shikojmë Anglinë. Ky është objektivi, të shkojmë në play-off, theksoi ndër të tjera Mitaj në prononcimin e tij.